Partia Demokratike synon që në zgjedhjet e tashme parlamentare të rris rolin e gruas në përfaqësim dhe vendimarrje. Ky mesazh u përcoll edhe në tryezën e lidhjes demokratike të gruas ku u theksua kontributi i grave në këtë forcë politike, si në pushtet ashtu edhe në opozitë. Partia Demokratike është vetmja forcë zhvilluese e vetmja forcë integruese e Shqipërisë. Nuk ka dhe bardhi thanë se pavarësisht presioneve që gratë opozitare kanë patur 12 vitet e fundit në parlament dhe jo vetëm, ato kanë mundur të jenë dominuese. Da e zgjerimi i pjesëmarrjes së tyre në vendimarrje do të ishte i vyer për këtë forcë politike. Në Partinë Demokratike hapësirat janë të pamata për gruan, pjesëmarrjen e saj, rolin e saj dhe ndikimin e saj. Zotimi që sekretari i përgjithshëm mori sot këtu përpara jush do duhet jetësohet. Jo thjesht si kuot gjinore, do duhet më tepër me të jetësohet për faktin sepse roli juaj është i pazëvendësueshëm. Fatmir Mediu vlersoi rolin që lidhja e gruas ka dhënë për miratimin e rezolutave për Shqipërinë nga partitë djathta. Do të jemi prapë së bashku në Washington në një takim tjetër të rëndësishëm për Partinë Demokratike që rikthehet me kompetenca plota në ekzekutivin e IDU-s. Rezolutat e miratuara nga PPE dhe rjeti i partive të qendrës së djathtë kanë shprehur shqetësim për sistemin e drejtësisë dhe për arrestime sipas tyre politike të opozitës përfshi edhe kryetarin e Partisë Demokratike Sali Berisha në mas arresti shtëpie prej gati një viti.